nga viti 2003 deri në përfundim të vitit 2020, pra për 17 vite, janë ndërtuar gjithsej 4 qerdhe për fëmijë. Për 17 vjet në Kosovë janë ndërtuar 4 qerdhe. 2003-2020. Nga marrja e mandatit ton 2021-shin e deri më sot, struktura e qerdheve është si vjen. 4 qerdhe të përfunduara, 26 në proces të punës, 3 adaptime të shkollave në qerdhe në proces të punës dhe 8 qerdhe në proces të tenderimit. Sipas kësaj i bie që 850% më shumë qerdhe janë proces ndërtimit ose të ndërtuara në periudhën 2021-2023 sesa në periudhën 2003-2020. Apo e kuptoni tash se cila është kritika që na bëhet? Ata nuk mund të flasin për vete, prandaj edhe shpifim për neve.